Prokuroria e posaqme ka sekuestruar 1 milion euro pasurit të ish shefit të forcave operacionale Olkion Bistri dhe familjarve të ti. Nga hetimet e kryera dhe provat e administruara dheri më tani, Spak thot se është evidentuar se që nga viti 2015 në vijim Olkion Bistri dhe të afrmit e ti kanë kryer disa transakcionet të dyshimta në lidhje me shitjen dhe blerjen e pasurive të paluechme në një vlerë totale rreth 1 milion euro. Ishtë zyrtari i lartë i policisë së shtetit u arestua në 27 korik të vitit 2023 në kuadrë të operacionit Metamorfoza ku u vunë në pranga edhe biznesmeni për Gjoka si edhe personajet të tjerë të botës e krimit. Nga zbërthimi i komunikimeve nga aplikacioni Skyek, rezulton se Bistri ka patur miqësi të ngusht me biznesmenin Gjoka i cili ka planifikuar, urdhëruar dhe paguar vrasje të disa kundështarve së bashku me Bajrat, Ervis Martinajn, Astmer Bilalin dhe personat të tjerë. Ish shefi i operacionales Bistri, si pas bisedave në aplikacion me Gjokon, e ndihmon të këtë të fundit të shmang këte kontrolet policore në kazinot e ti, kur ato operonin në të zezë. Ndaj Bistri të rëndojnë njësër akuzash për vepra të rënda penale si vrasja me paramendim, heqa e pa liqsh me pasuris, shpërdorimi dhe tyres, falsifikimi i dokumenteve, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi i strukturuar kriminal e të tjerë.